Territori shqiptar për datën 24 nëntor 2025 do të jetë nën ndikimin e masave ajrore të lagështa me mot kryesisht me reshje shiu dhe vranësira në shumicën e vendit. Paraditja do të sjellë shira të vazhdueshëm në zonat veriore dhe lindore, ndërsa pasditja pritet të sjellë reshje intensive dhe stuhi kryesisht në jug dhe bregdet. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 0 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale pritet të arrijë deri në 17 gradë Celsius në zonat e ulëta dhe perëndimore. Gjatë ditës priten rreth 2 orë diell në pjesët ku reshjet do të jenë më të rralla. Era do të fryjë nga drejtimi juglindor me shpejtësi 3 deri në 5 metra për sekondë, ndërsa përgjatë bregdetit pritet të arrijë deri në 6 metra për sekondë. Deti do të ketë dallgëzim të ulët deri mesatar rreth 2 ballë. Indeksi ultraviolet për Tiranën më 24 nëntor 2025 pritet të jetë i ulët rreth 1. Sipas burimeve astronomike, lindja e diellit në Tiranë më 24 nëntor do të jetë në orën 6:32 minuta, ndërsa perëndimi në orën 16:22 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë. Shkodër, 5 deri në 11 gradë Celsius. Kukës, 3 deri në 11 gradë Celsius. Peshkopi, 3 deri në 9 gradë Celsius. Tiranë, 8 deri në 13 gradë Celsius. Durrës, 9 deri në 15 gradë Celsius. Kavajë, 7 deri në 15 gradë Celsius. Elbasan, 7 deri në 13 gradë Celsius. Berat, 6 deri në 15 gradë Celsius. Korçë, 0 deri në 8 gradë Celsius. Vlorë, 10 deri në 17 gradë Celsius. Gjirokastër, 5 deri në 12 gradë Celsius. Sarandë, 7 deri në 15 gradë Celsius.